Unë mendoj që Zoti Saljani po mori, ndërmori një hap shumë të rëndësishëm që për pos faktit që ishte një drejtësi e cunuar atyre me randë mori ta përbaloj i vetëm këtë, por besoj që atje ku është po thot që ta dija që më donin ka i shumë e kisha shtyrë dhe dy ditë vetë dorëzimin, se me thënë drejtën një u dënua dhe Zoti mori, u dënua, mori besoj u njohë me akuzën dhe Zoti Berisha, nuk patëm të njëjtin reagim. Në dhe kjo reagim për Zotin Saljani, besoj që pas ka qënë dashuri e madhe, se nuk është qështje cënimi drejtësis. Cënimi drejtësis, ata e kanë filluar që nga kundërshtimi Spakut dhe gjitha me ratë. Besoj që një drejtësia pavarur do të bënte, do të siguronte një të ardhme më me shpresë në Shqipëri. Zoti Basha ka reaguar dhe pa diskutim kam qënë në një studio, në një televizion tjetër, ku kam thënë që ndjej keqardhje, pa diskutim, duke të kaluar vetë vetën, për arsye politike, them, si kolegë, ndjej keqardhje dhe pa diskutim që është bërë pa drejtësi, sepse kur ata cilët janë pjesë e trafiqeve, ata cilët bashkëpunojnë me bandat e krimit, sot janë jashtë hekurave, prapa hekurave janë ata cilët denoncojnë krimin. Dhe kjo është padrejtësia që më ndodhë në Shqipëri. Për hira po marrë shkas nga ajo se çfarë ndodhi me Zotin Saljani, arrestimin e tij dhe gjithçka që pasoi deri në reagimin e një ditë më parë të deputetëve demokratë në sallën e parlamentit, u afrua ndoshta sepse ishte në planet e demokratëve dhe një protestë e thirrur për 7 tetor. Si një protest kundër qeverisë Rama, do të merrni pjesë pavarësisht kush e organizon, kush e thret? Shiko, unë jam e thashtë dhe më përpare, Denisa. Tashmë jemi pjesë e një grupimi, që është grupimi i demokratëve euroatlantik, dhe në momenti që do ketë një vendim tjetër nga gjykata e lartë. Sigurisht vendimet ne nuk ndikohemi nga çfarë marrin forumet e grupimeve tjera. Ne kemi vendimet e forumeve tona, kështu që pa u diskutuar me forumet tona, unë nuk mund t'jap një mendim personal, sepse aty do dalë si përfaqësuese e qytetarëve të cilët përfaqësoj. Kështu që dakord. Nëse do dilë. Për të kaluar tek pyetja e radhës, nëse demokratët e euroatlantik po mendojnë për bashkëpunime apo regjistrimin si një parti më vetëm, më lejoni vetëm shkurtimisht të shkojnë në selinë e Partisë Demokratike, sepse aty është mbledhur federata opozitare. Do të flitet për aksionin apo bashkëpunimin, bashkërendimin e aksionit opozitar edhe për protestën e 7 tetorit për cilën sapo folëm, shkurtimisht në pak sekonda se do rikthehemi plotësisht pastaj. Që fshihej pas pushtetit të vllajt ministër të brendshëm dhe pushtetit të kryeministrit. Dhe vazhdonte i qetë trafiku në drogës nga Vlora. Pse Ervin Saljani ju tha shqiptarëve këto të vërteta? Dhe i bëri këtë shërbim ligjit, rendit publik dhe sigurisë publike të vendit, ai duhet ta shpaguante këtë gjë me burg. Dhe ky ishte një vendim i marr nga Edi Rama dhe nga Fatmir Xhafa. Edi Ramën dhe Fatmir Xhafën i bashkon një gjë krejt ndryshe se ç'mund të bashkojë dy njerëz të lirë. Edi Rama dhe Fatmir Xhafa kanë të njëjtin hall. Fatmir Xhafa i shqesuar për Geronin vëlla trafikant, Edi Rama është aleat dhe solidar me Fatmir Xhafën sepse ka hallin e Orsit trafikant. Pra vëllazëri në drogë në krim, kjo i bashkon. Dhe me ç'duket, ata po përpiqen të vazhdojnë agresionin ndaj opozitës. Për ta detyruar atë ose të hesht, ose për ta shkrir dhe për ta shkatruar opozitën. Ne jemi këtu përfaqësues të forcave opozitare të këtij vendi. Ne jemi këtu përfaqësues të popullit opozitar të këtij vendi. Të atij populli që nuk pranon që të qeveriset nga krimi dhe nga droga. Të atij populli që nuk pranon. Dakor, të avion zëjën Noka dhe pas pak do të rikthehemi për të mësuar se çfarë do të vendosi federata opozitare. Zonja Pampuri, me qënë se flasim për aksione, apo edhe me qënë se jemi me sy drejt zgjedhjeve të 2025-ës, po mendoni si parti për bashkëpunime, me cilën listë do regjistroheni, apo do regjistroheni si parti më vete? Denisa, neve pa diskutim që kemi po vijojmë takimet në teren dhe përgjatë gjithë kësaj kohe, dhe pse nuk kanë qenë, Zoti Basha ka qenë përgjatë gjithë këtyre ditëve, ka qenë përpara se
ishte në Strasburg, ka qenë në takime në qytet, në disa qytete, pavarësisht ska qenë mediatike. Dhe takimet në terren kanë vijuar përgjatë gjithë kësaj periudhe. Pa diskutim që kemi një rekurs në gjykatën e lartë, por kjo nuk na pengon që të vijojmë aktivitetin ton politik dhe takimet me qytetarët. Kemi një program, ndërkohë që nuk shikoj programe nga partitë e tjera, nga grupimet e tjera, shikoj vetëm mënyra tjera që ata kanë zgjedhur, gjithsesi është çështje e tyre. Ne kemi një program me të cilin njohim qytetarët, me të cilin diskutojmë me qytetarët dhe është për qytetarët, për shqiptarët, Deniza. Në fakt, me thënë të drejtën, shpesh thuhet pse nuk bëni, shqiptarët janë lodhur nga skena e tilla. Shqiptarët duan diçka reale, çfarë do bëjmë? Pra çfarë do bëni ju? Çfarë do bëni me taksat, çfarë do bëni me pensionet, çfarë do bëni me pagat, çfarë do bëni me arsimin, çfarë do bëni me shëndetësinë, çfarë do bëni me të rinjt, çfarë do bëni me studentët? Këtë duan shqiptarët. Dhe kush e ofron këtë alternativë? Edhe këtë e duan tashmë shqiptarët, sepse është shumë e rëndësishme që ti paraqesësh një program të mirë me figura të pastërta, me figura të papërlyera. Kjo është gjëja thelbësore me të cilën neve mendojmë të dalim në fushat në zgjedhjet e 2025-s. Se si do dalim pastaj me një grupim tjetër, me një parti tjetër, apo kjo varet nga gjykata e lartë. Nëse gjykata e lartë do të shtyjë çdo vendim, do kaloj çdo limit për të marrën e vendimit, për sa i përket asaj që ne kemi çuar rekurs, pa diskutim që në listën e partive cilat do jenë pjesë e zgjedhjeve 2025, do jemi edhe neve. Pa diskutim alternativën tonë më të mirë. Dakord, por ka zëra që Zoti Basha po diskuton apo edhe po negocion me Sali Berishën për të regjistruar në listën e Partisë Demokratike edhe si fraksion brenda saj. Ka diçka të vërtetë? Denisa, këto janë zërat, cilët ndërmorën fillimisht zërat u përhapën që Zoti Basha po bashkëpunonte me Zotin Ramën. Me Zotin Rama. Kjo kauz ura shumë shpejt poshtë, sepse duke parë shqiptarët u njohën, duke parë një grupim që bashkon të votat për amnistin penale, bashkon të votat më pas për t'i vënë qërshi ambitor të ishte reforma zgjedhore që ishte skandali i fundit, ku bashkimi i votave me ta i dha fitoren në tavolin e Edi Ramës, kjo kauz ura. Tani, çfarë do bëjmë që prap ta njollosim Zotin Basha, si që bëjnë plot herë me... Shiko, ky mekanizmi i shpifjeve në politikë duhet marrë fund, sepse nuk ka më vlerë, njerëzit janë lodhur, shpifje, pa fakte, bien poshtë sa po dalin nga goja e dikujt. Kështu që Zoti Basha nuk po bashkëpunon me askënd, dhe Zoti Basha po bashkëpunon me askënd nga këto që ju përmendët, por po bashkëpunon me ato parti të cilat i qëndrojnë kësaj linje në të cilën jemi, kemi qenë dhe do të jemi deri në fund. Pra, po bashkëpunon me parti të cilat ruajnë standardet dhe parimet tona, të cilat janë bashkëpunimi me aleatët tanë strategjik, mbështetja pa kushte.